Një vit i ri ndryshe nga të tjerët ka qenë ky si vjetmi edhe për mjekët dhe infermierët e urgjencës së Spitalit Bashkiak të Pogradecit, edhe pse në gatishmëri 24 orëshe të përforcuar për bluzat e bardha nuk pati raste serioze për t'u trajtuar. As të djegur nga mjetet pirotehnike, as të sëmur ekstrem që kërkonin ndihmën e parë mjekësore në spital. Çuditërisht, këtë herë edhe personat e dehur kanë qenë në kontroll të vetvetes nga pijet e konsumuara në një natë tradicionale si ajo e vitit të ri. Sot shtat, uron banorët e Pogradecit dhe jo vetëm që viti i ri 2022, i cili hyri me këmbë të mbarë në botë në radhë të parë të sjellë shëndet për ta.